Një që du të me shit shpin ty, edhe bitcoinat, e marrë më përplas me këta. Du me shit tana ti do, me arë me u marrë me go bandën, go nuk shiqin e edhe Fabian. Edhe na qeta, se shtu e ke. Ku ti prek shti sa ka prek Fabio Dushku, me gifte, hajde mrapa na bo si pjesame, se ti e pa shumë ju kush o kam gjuhe. 26 milion. Edhe Aleksit ja heqi kapelin jam në tavolin Fabio Dushku, o profesor. O profesor, edhe Aleksit tak, Fabio tak, jam në tavolin e tha, Qa e ke kam gjuhë, pro? Kuptove, 36. Du të me shit shpin profa e si gjuhë ty. Du të me shit shpin, gjanë ato profe. Po mu presen me 1 milion me 900 kaj. Se s'pe përmend emrin që ati tjetër, se ju e njini shumë mirë. Me t'i thonë profesorët nuk kush është që. Respekt gjithë. E di jo bro, po më ka thot se do më na desh me na ul, jo po nuk ka shans, tha. Ka shans, është ka shans. Unë e di si ka shans. Po ishte them ka. Të tash është e vërtet. Më të turkun bandit. O, na qeta është mi mytë turqit. O, go bando, go mi mytë turqit mi. Mi mytë turqit. S'luj ma më tërë, mas dy ditësh. S'luj hiç me të marrë, që kesh desh në unë. Bëj shaka, më bëj shaka, se i kam shokë edhe këta. Bëj shaka, prof, ma pjesë e lojës, për zotin respekti për ty. Mirë pafshim. Bajmë shaka, mos u prekni, mos u prekni gjujcat e profesorit. Mos u prekni se bëjmë shakare, mos u nënë insider. Pa për zotin bëjmë shakare. Po më të fortë se ju jonë, se unë njoh. Shikesh. Bando si e vlla. Kalova. A je mirë? Mirë, qa bonë ti? Në radhë të parë një që në Fabion. Tani, shiko pak, për atë spitalin, unë e di që ti dhe mbase nuk, se, nuk e di si njiheni bashkë, por në TikTok e ke njohur se si funksionon. Është një nga djemt që s'kërkon gifte, as nuk hyn në TikTok për të bërë famë apo emër, ai kalon kohën e vet, edhe ti me atë mënyrën tënde shumë mirë bën se si vetëm një sekondë, se si luan dhe si e përdor edhe TikTokun, halal, ke gjetur mënyrën tënde dhe unë e respektoj. Pa, bro, 24 orë live. A do me fol realitetin? Jo, a, pra, jo, është them, kalon orën e vet, por nuk hyn thash për të marrë gifte, as ti, se unë nuk them që hy dhe ti për gifte. Tani, Fabio thotë një çfarë. Dëgjoj vllajin, unë e di shumë mirë që dhe Fabio e njeh, edhe unë kam hyrë këtu për tjetër punë dhe unë nuk jam për gifte, as kam dalë me emër dhe me fytyrë, por shumica më njohin. Tani, unë ty të kam njoh nga profesori edhe nga spitali në kohën e GoFundeve, unë aty kam hyrë. Edhe gjithë aty kam njoh. Nuk e njoh unë spitalin e vëlla. Nuk e njoh për zotin. Jo, s'më kuptove pra, unë kam hyrë s'kam bërë më muhabet me të. Kur një kam, kam hyrë në TikTok thash në GoFundet. Dhe në GoFund aty thash kam njohur shumicën e TikToksëve. Dhe ty të kam bërë follow që këtu e shumë shpejt. Të kam ndjek, më pëlqen mënyra se si reagon thash dhe si punon aty tek pjesa jote, atë që bën dhe mënyrën e tërheqjes së popullatës. Por kur ti përmend tani që thua filani, ku di unë, për shembull, spitali, kur e përmend për shembull ata që gjuajnë, e gjuajnë se kanë mik. Si gjuajti dhe ty ai shoku jot. Po. Ai nuk është unë unë pas të vrejti ka. Unë unë për zotin nuk thashë gjë keqe. Respekt edhe as për ta, po më i fortë, Bravo, e the tani, e the tani. Tani e the Tani e the, sapo e the atë, bravo, dakord. Dhe prandaj dhe unë doja kërkesën që dua të bëj ndaj kur përmend një që gjuan, them se bëni gabim që i përmendni për shumë për ata që gjuajnë. Ama në qoftë se është një person që gjuan për inat, si Gjë të ta them një gjë. Profesori ma ka bon skenë mu para dy ditësh, ma ka bon me skenë me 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 çat dëm me ty, ndoshta se edhe ti ke gjujt atë natë. Edhe ma ka marrë lojën, më ka çu dy ditë në gjumë. Okej, nuk ishte me publik kjo, ishte me shoqni. Sot edhe une kanë qenë shokë që më duan mu, ma do nuk më kanë ardhur këtu, më ka, kanë qenë duan po, tak, ja kanë tregu profesorit ça puna. Shnet. Ja dhash dy mundësi. Je korrekt. Asë je korrekt dhe ke të drejtë. Për mu, për mu, për mu, për mu, nuk janë asnjë profesor më të fortë se çfarë më suportojnë mu. E s'të mos tas janë sot Kështu si më kanë suportu mu loj me profesorin për zotin e grupit Saranda. S'ma menja ti, as ai, as ai me me mujt këta në lojë. Nëse po Bando ti ke bërë dënimin dhe je korrekt thash dhe je treguar i saktë tani. Po të qe se që kisha ndonjë kritikë thash unë të thoshja, do ta thoshja se unë derisa ma pranove këtu që hyra që të, të flas, ti po do dhe si pranon këto që them unë, por kupton edhe iki, unë thash hyra thash me Fabion prap aty njihemi në TikTok, njihemi se s'njihemi nga afër. Për të gjithë njerëzit që janë këtu TikTok, si të thash dhe një herë, unë kush më njeh, më di se si funksionoj. Unë nuk hyra, thash, unë thash kritikën e vogël vetëm për këtë, për të spitalin që përmende në mënyrën tënde, si e the që në fund kur mbaroi live i the Po, edhe profesor, edhe profesori, edhe profesori, e ngjo si tha profesori, edhe profesori foli gabim se tha, jo po ky nuk lyp gifte tha. Sikur këta si më gjujnë mu lypin gifte. Qështu i bie? Jo, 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 s'ka shanse profesori të ofendoj ata që gjuaj ty. Dhe anasjelltas. S'ke pse ofendon. Domethënë mënyrën se si ja mbylle në fund ti ë ë atë pjesën që ti i ofendove ata njerëzit që e gjuajnë, nuk ishte e ndershme, e kupton? Kurse për pjesën e lojës se si e luan lojën me të thash, je në rregull, ngacmoni, ngacmoni, ngacmoni njëri tjetrin. Valla mu më erdhi mesazh si gjujti ai ai ti e di se s'po ja përmend me emrin e thash pra se gjë më tjetër, nuk kam gjë me grupin Saranda as me S'ka shans. Jo, jo. Është zero shans. Ai që thua ti është zero shans. Jo vëlla, është zero shans ajo. Tani mos tha ashtu kot tani. Nëse unë të thash një herë, unë të thash, ju mënyrën se si luani bashkë, si bëni këto pjesën e lojës tuaj, je në rregull vëlla. Dhe te dënimi ti ke qenë në rregull, dy ditë ke iku tani jo vashta, jo 2 orë, jo 4 orë. Ti e ke bërë dënimin. Unë thjesht vetëm këtë bëra si vërejtje thash. Mos përmend emrat e njerëzve që janë kor, se ti e kupton vetë që janë korrekt. Pavarësisht se s'e njeh spitalin, po është një nga djem që nuk ngatërrohet me gjëra. Ti kupton vetë se ku dua të dal. Kurse për ata të tjerët pastaj vazhdo jepi gasti. Na kera mbrapa. Mirë, edhe ma përshëndet pak gjitha një zemër për Big Fabion aty të gjithë. Të përshëndesim edhe ty në. Hajde, kalofshi mirë, vëllashko. Ciao. Perfekte. Perfekte. Unë atë qetë, o King. Kush, Zak? Unë atë qetë, o TikTok. E së në vazhë lëvizëm më duhet më shkruaj. E, qa kemi mua ti, o vlla? Kemi lënë që s'do më përmendësh më, as do të përmend më. E di ta si e mërzit atë Klevis. Për zotin, le vlla, pse më gacmon mua? Unë s'po të gacmoj, s'po të bi as më qafë as ty as kujt e vlla. Për zotin, pa të keq o Klevis, e di, mos u mërzit se nuk ja thash me telefon du, po i thash je mësu mos E ke thënë hapja si o vlla. Te Mos i lajti të aty. me Klevisin, i thash Po demek los me se, Klevisin, s'po los me Klevisin o vlla. se ty ta bëjnë skemën këta. Po s'po më bën asnjëri skemë o vlla, se unë i kam Ara, gjithë muta. miq, i kam shok, e, Mos- los e mos e bëj. Unë jam i drejtë, los me dënime, kur unë bas bëj dënimin, çfarë problemi ka? Ja, të bën tap tap o profesor tash. Ja, ma morën hallën tënd o Klevis. Tani unë u tregova djalë gangster, djalë bobe. Të ofendova, më ofendove një herë kur plasëm në live, të kërkova falje, të dola me video aty. O Klevis, o më valla, na. Tani mos më përmend më mua ti o vlla, se unë s'kam përmendur më, kështu e lam bashkë. O dag, tani ti je pjesë e internetit. Edhe ti mundesh me marrë mu shembull të në internet. Po vlla, unë s'po të përmend më. As po merrem me asnjë fare. Qa do të thuash me këtë ti që si me Klevisin? O vlla, i thash demek se o mësu ka të mu ty, o vlla. Ë? O mësu ka të mu ty, për shne i thash ashtu. Po jo, re vlla, ne bëjmë lojra, kush fiton? Allah, O kush mësu, o humbet? mësu, ka, o mësu profesori ka të mu ty, e kujtë si janë tonë që ashtu, thot, a, merr turr, profesori. Po Tash nere di se të lajka. njoh sot profesorin, unë profesorin e kam Tash i shok. profesori, a të më lajka këtu. Te Ne unë. kam shok familje profesorin e gjitha vlla. Se ça bëjmë ne në për lojra kështu është lojë reale, kupton vlla. Do më Fitoi thonë, ai, ai do më thonë e një profesori, me publik. E një Fitova profesor- unë, unë ba unë do bëj dënimin. Ti lere ç'ke punë, ti a, ç'punë ke a, ti a, vlla, a pse një ti zakon? profesori jashtë TikToku. Vlla, se do pi vllajin ai ditë edhe do t'ju marr mbar pastaj vllai. Ju a them që tani prit hap dhe kamerën. Mos më gacmoni vllai vlla, se më ka ardhur këtu o vlla, nuk mi di hallet, as ti di hallet, as ty, as kujt. As i bie njeriu në qaf, as njeri me njeri s'merrem, i respektoj gjithë bëj humor, nuk më ke sjell ti këtu ku jam sot, këtu në TikTok, më ka sjell këta që më mbështesin. As unë s'kam sjell ti këtu ku je sot. Ngjo pak. Fol qet, bëj muhabet qet. Bëjmë qet, po, bëjmë qet. Mu, vlla, e la, e lam kështu bashkë o Flori që as ta përmend, as ta birra, për zotin, ti ti birra, e ke bën herë gabim, unë nuk kam shef me e bën prapë gabimin e dytë. Jo, jo, nuk bëj gabim unë, po ti mos bëj gabim me mua. Gjithë ato të vaje gjë aty. Unë s'kam përmendur, unë kam respektuar. Unë ty të shoh se ndje keq për ty edhe të kam marrë për, da thon, s'ka ime të ul ty. Unë të shoh për allergji ty o vlla. Nuk të shoh unë ty për Mirë, allergjia mu çfarë do të thotë kjo tani, që të më shkeli me Po, këmbë juve? Po pra, jo pra nuk s'm ka të më thonë, po çfarë nuk kam nuk kam mundu me të bën keq ty as me të ndjek ty. Se Po as unë s'dua të shkoj, jo, je djalë me halle, je djalë. Po mos thuj pi As ty, as kënd këtu o vlla. Po mos thuj pi birra dhe ma marr, se për zotin o Klevis nuk kam fjalë e mirë e ma pase. Ne kam guc kur thu pi birra e ma marr, nuk është. Po jo vlla, ti po më ti po më ngacmon mua, ti. Po okay, unë unë e thash. Jo ty pa asnjë vlla. Unë unë thash se mrapa thaj, thaj shisha birrës mrapa Klevis. Si? Mrapa thyet shisha birrës o Klevis. U bandit, o vlla, unë si bie i rritë në qafë. Më njeh ti mua personalisht? Po, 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 po qa mërzitet ti se tash e mësu me... As unë s'të njoh personalisht, jo ati s'më njeh mua personalisht. Tani, njeh mua personalisht ti? Ku, okej, të më shpjego pa ku mërzitet ti si i thashën profesorit i mësu me E ke thënë ona 5 euro vlla tani si i bie tani. Çfarë e thua ti këtë? Klevisi s'jam, klevisi s'jam, Po, klevisi. O bando, klevisi duhen i duhen mbi 700 800 mijë lekë vetëm ilaçe o vlla për familjar në muaj. Po profe, krejt kena Allah. kena kena për me Jo, po, nuk Prandaj të them që mos u ashua por lere. Po, krejt kena hall o, o profesor, e vesh ky, për zotin. Krejt i kena rob me ilaçe. Po dakord e vlla, po nuk ka mundësi tjetër, o ti je në Angli o vlla. Se krejt i kena njerëz të të vjetër. Po mirë ti je në Angli o bando, Klevisi është në Vlorë o vlla. Klevisi nuk ikën dot nga shtëpia, i ka njerëzit i çon o vlla, e ka t'jatin Klevisi shtrirë 24 orë o vlla, ka vite. Nuk lëviz. E merr e çon në spital 1 2 3 ditë o vlla. Ka raste 2 herë në ditë, ka raste 3 herë në ditë o bando. Edhe na krejt prej hallëve jena në rrugë. Mirë bando, po nuk është me Po të marrë ti o profesor, nuk i tha, o profesor, pse tash ty jemi Po e bëj të madhe o vlla, them, thjesht po them mos e nguc atë e ngacmojnë me komente shumë, e ngacmojnë me meme. Unë unë jam shaj djalë se ja ja kam rënë Klevisit edhe Klevisin për këtë pjesë. Mirë vlla, mirë, ti los me profesorin, bëni çfarë doni me një tjetër, losni ju të dy o vlla. Po ç'pun kam unë këtu o vlla? E kupton, mos e ashtu, e kupton se edhe Mos i edhe njëri tjetrin jeni edhe në rregull, me vlla, më shumë këtë o bando. Kush fiton, fiton, Edhe kush ky humbet, preket, humbet, jeni vlla, me njëri nga meme. tjetrin, o ç'po unë. E di si bëhet ky kur e bëjnë me me këtë o vlla. Për kokë, për kokë pa me unë unë i gjaj se gjoj e Klevisit. Klevisin gjoj si ka Mos i biem qaf njeriu të vëlla. Në gjë pak, gjë ta them i gjë, o, një e për tja profesor. Unë i sugjeroj këtij se unë e kom pa shumë herë se ky del jashtë normave. Për zotin ky gjë se ka nevojë, të rrinë si me pas nevojë, je mu myt me njerëzit, me mu, mu shajt me njerëzit, për zotin. Je po e rrëmben o situata o vlla. Ore, on hallexhi ka nevojë për ndihmë, të rrinë si të majnë qatë qëndrim, edhe njerëzit e ndihmojnë, mos dalin jashtë atij qëndrimi se Je po tani. E, ju që thoni, e, ju me komente këtu që thoni, ju që jeni 5 veta, 10 veta sa jeni ju. Ju jani kokë dhe karit, profesori që thoni e ulë Mos o Klevis, po lere o Klevis. Po një mona ani karin, E, O bandit ky ka një vëlla se jam këtu me hallet e mia. Shikjo, shikjo, shikjo problemi, ja, ja, sa doli nga vetja Klevisi. Shita gjëra nuk i shkojnë Klevisit. Po jo, Po po ti tani. bandito, sikur s'ke bën ti sikur s'ke dalë na njëna vetja aty o vlla. Të shajnë ty çfarë do besh ti? Po valla tani Mos ti pe sikur s'ke sharti bandito, o bandito. O, o, gjë, gjë, mos u mos u Po eksitoj. lena rehat o vlla, los me profesorin, ç'pu ke me Po mua mos ti? u mos u shap peshë të gjel më Klevis, mu i ka për muhabet. Ure Fabio. Në gjë dhe po të them, ai hallexhia po e ke marrë më myt, se unë kam marrë më myt me shirë në njanit. Ore vlla, Unë kam marrë me shirë në njanit këtu. Sta. Ti për çka ke ardhur? ti Unë kam marrë me shirë më myt me njerëz. Po pse jam allexhi unë e qa, do mbijem në qafë njerëzit? Rri pra ma e shat O krajmë. Klevis, banditi është për sherr o vlla. Banditi. Ore mirë hap që është për dajin, sherr, po qa je me mua për sherr ti, do mbjesh mua në Jo qafë. me ty o vlla. Se më kupto ky o vlla për kokë familjes. Po fol hapur o vlla, se s'di unë, s'kam shumë shkollë. Po Fol pra hapur. hapim nga të them, gjë me vëmendje. Gjë me vëmendje. Mos Ja me kështu o bando me pa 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 fjalë fyese se i merr sikur ja thoja Po, ti. po, pra, vlla, gjë me vëmendje vlla. Ti a, a je hallexhi vlla. Po. Gjë me Jam, e vëmendje. pranoj, po, po, jam. Gjë me vëmendje, me vëmendje. Je hallexhi. Mos Hajde këtu mu gatru me njerëz i shirë, i bëj i kthej. Mos u merr ti me me këto probleme. Se ti je për gjë tjetër këtu. Ti je për ti je për e ke i gol ti. Ti ke hall për për ndihmë. Merr ndihmën. Tani une jam me rol tjetër këtu. Profesori është me rol tjetër, se cili prej nesh ka i rol këtu. Ti prej në qitë rol, kalon në qatë rol, o Klevis. O vlla, e di ku e ka ky o bando. Qaj person se ti e shoh me koment, ndoshta shaj do me të nimuar. Ti thuj se po ti shiro, ai nuk të nimon më aty. Tem ka do me të thonë ty e bish. Më kupton me vëmendje. Ndikohet shumë ky na o bando, di çka ka ky. Unë ja kam thënë o vlla, mos i shikoj. E, dëgjoni mua këtu tani, po ja them për herë të fundit. Dëgjoje ti bandito, ti profesor, e të gjithë me radhë qa jeni këtu 3000 veta. Në qoftë se mua më përmend njeri, edhe do të më uli njeri në akt e tutje, do t'ja qi lis me dasën, po do t'ja qi tamam, jo kështu kot. Po do t'ja qi, po do t'ja qi një herë e mirë, se jeni mësuar juve që mendoni që ky është allergji dhe hajde t'i Okej. bie qatë sa më shumë ti. A e kuptoj Se çka unë ka s'kam ti qa bën? unë, Po do t'ja qi listën, po do t'ja qi fisin tamam, edhe do mbyllen për jetë në burg, do t'i qi motrën, se s'kam qa unë. Nuk Jam bëhet deri këtu, po, valla. edhe ikni se do t'u qi dhe gratë. E shajnë shumë në komente, të kuptojmë i drejtë. Na shaj, na shajnë tanë në komente. Po, Ka tash edhe e diçka, mua ti o rol. vlla, ka edhe diçka tjetër. Këti i nxjerrin edhe familjarët nëpër meme. Unë nuk kam parë për shembull familjarët e tua apo të mit që të më nxjerrin meme, a kupton? Këti i nxjerrin familjarët o vlla dhe ai në ajo. Në momentin që ky ka bërë moderator, moderatorët i kanë bërë blog iftera. Po, bro, ka o, bro, pasur famë. mos i- mos të nxjerrim këtu të zhona se si ku e di se ti bën meme, mos i nxjerr. Si? Mos do të më nxjerr vlla. O vlla, po Nuk i ka ai ka dalë në televizor, ka e televizor, thënë. o, o bando, ai ka dalë në televizor, o ka dalë gjithandej o vlla. Nuk është puna se s'ka dalë në televizor, o vlla tash. Dhe ai tani kur ka bërë moderator, ta them unë o vlla, ka bërë moderator. Çka i kanë bërë moderator tani? I kanë bërë blog giftera ato shok. Se i kanë parë njerëzit majtas djathtas, edhe i kanë bërë blog giftera. I hoqi moderatorët, ai nuk bën dot tani i blok njerëzit që e shajnë ofendoj. Dhe njerëzit aty hyjnë edhe vetëm duan si shajnë ty, mua tjetrin tjetër na shajnë gjithëve. Tani, unë vlla nuk e shikoj njërin që më shan këtu që ti kthehem. Dhe në momentin që unë si kthehem, këta nuk vazhdojnë. Se këta po i shave o bando, si që i ke këtu 3200, 200 nuk do shajnë, o vlla, 3000 do vazhdojnë programin këta, e kupton? Dhe ai tani këtë nuk e kontrollon, nuk po e kontrollon dot këtë pjesë. Kjo është ideja. A bjesh po mu mendimin tem, me na e turp me majt qetësinë, nëse ka nevojë për ndihmë, marrin ndihmë, sa më tjetër. Po një, atë dakord, dakord nuk po themi vëlla. Po jo. I mbushim çik lokalin bando, se erdhëm këtu ta respektojmë tash çfarë i bëjmë bando. 150. Po relacion. Ta kisha i Luan t'ja hjusha banditit. Po ça Luani na nxori 48 orë vëlla. Ça do bëjmë Çuna pi, pini, çuna pini Coca-Cola, mos pini drogë. Profesor. I respekt për këtë çuna që lyn bixhoz me zarar me karar, respekt për çuna që kur s'i kanë kap 5 shtatat, ja i zemën këtë çunave që s'e kanë kap asnjëherë jackpotin, ja ka kap ajo plaka me Itali me 20 euro. A ke kap, a ke lujt ndonjëherë relacion kështu me 5 shtata? Po, ti. Unë 5 shtatë, unë un, un kam luajtur në 15 shtata, jo 5. Me ça beti ke kap? 5 shtatat, s'i kam kap kurrë, po kam lujt. Po s'i ke kap asnjë 5 shtatat? Po i kam kap i herë të lujt për njonin, i herë vllai atij. Pa makinën e vllait më tha mu lujti. Futëm unë me bet 2000, 2 milion lekë, më fali mu 7000 lekaj. Mhm. Po ja qit derri nanën. Rob nuk e di çfarë ka këtu, s'u Po profesor, nuk e di pse ka thënë dil këtë jashtë, ai ke gjumë dhënë, ashtu s'o ka dënë me të lanë duket. Ka ndërtar. As ndërtar. 7000 lekë më dha për kishën, 7000 lekë më fali. Po se më do rrënjë për kishën. Bando, unë në dritare në vend tjetër nuk hyj. Erdha këtu te ti. E di, e di, e di. Thjesht për respekt, nuk erdha për kështu. valla. Ai kishte ai ai kishte fut 10 10 leona me ditë si live. Si? Ai kishte fut 10 leona me ditë si live tash. Më 7000 kishte të thyshme. Vetëm vetëm me një kështu ja. I fus luanat, po të hyjim ta bëjmë me 15 ditë mos hyj live. Një gjuhë 10 leona e luaj edhe për 15 ditë. Për 15 ditë me të rrafe mos tysh me, mos të shikoj me kështu. S'luj ma me ty me dënime. Po me, a, do kam me të ty në mesë, po. E, pa si doli loja. E kam masakruar, la shesh të ndërtare. A si ishe i qikë përgatit për dhe sa i kërkoshe loje, kishe në përgatitje. Në... Me rob shtëpia si më kanë përgatitur. Po la që janë, a di Jo si që përgatitje, jo, jo përgatitje, Po po ke pa që... Po që zot, po që do në qoftë. Ore, jo, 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 o bandit. O jo profesor, përgatitje. në qoftë se isha në telefon. O profesor, në qoftë se ai U, person. qa Allah fazoni. Në gjë më në në qoftë se ti, në qoftë se ai më thot mua, tregoj kush jam. E unë në qoftë se ja kam ditë se është do, unë edhe jam djali më i keq. Për kokë familjes saj, person si më ka gjujt. Po renda aktor, tani Botë. ideja është këtu, o bando, dëgjoj një sekond. Dhe kam Ideja bërë është një moment, o bando, Gjysmë dëgjoj një sekond. milioni, gjysmë milioni jene jene pa X3, pa X2. Ka gjujt. Ore, vlla, e- o, vlla. Një milion X3 në i shkon. Ah, pas e rarat. Çka ke bërë ti? Hiq për zotin, qetësi. Ja, tu pa që unat hynë e qik, me, me, me i gacmu i qik. A ke po çunat, Martini ata ja, kanë ikë po. Janë shpërndar, Na, janë qeta shpërndar. Fabio. Amarilda janë ikën ata. Po, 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 Amarildo ngarë shumë keq me Amarildo. Olsa, të përshëndes e trujt zoti. Respekt. Po, na qeta. Po, që të O na qeta. Që na qeta, që shtu pra mos na vënë se edër, thotë se nuk mos rreur e ka thënë. Jam po me atë unë vëlla. Po, Big As ai me Fabio. mua, është loj, o bando. Po tani, është lojë. si a pesë, që ta ma mua në lojën mua. Po t'ja e pe që ata që gjuajtën te unë, gjuajtën kot. Për ta treguar që o vëlla, op stop se si dihet si Për merr. qytet kur kenë lojë, kot. Po se S'kan ishin qenë- duke S'kan qenë çunat aty, ose do ishte Ishin bole. punë. Po, aty ka qenë çunat, po, po, po. Jo vlla, jo, ishin në punë, ishin duke punuar. Ishte ore punës. Ore, mos e boni më shumë se i muj, se, se do, E do, do, kupton. do shkoni në psikiatri pastaj. Do i them spitalit t'ju shtroj aty ke spitali vetë se s'durohemi. Tani çfarë ti themi ne këtij, pse s'ishin atje? Po spital. Të rritë zotë. Ju përshëndesin që ata çunat e mi nga Amerika, janë që andaj janë ata. Po edhe unë, edhe ata të mitë kanë andej në Amerika, se ata të mitë nuk... Nuk është ë, Ola çan, si s'na doli Ai, në po, Amerikon shumë. ne. Po është edhe në Kolumbi njëni jo. Na në motër nuk e di, nuk kena kështu, Po, po, nuk thot, kena o, vlla. kështu, kështu Gjitha profesor, do të shoqënie. thëmë vetëm me vende. Këto shoqënia jonë. Dhe Njëri, në njëri ka qenë në Greqi, Deri njëri në Bologna Kanada, shko. njëri në Amerikë, njëri në Kolumbi. Tash ne Kjo shoqënia jonë deri në Bologna shkon. Boni matematikën Rrëftë e shtëpisë me spitala, me patriota, me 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 koncerte, me me shkolla, Jo, këtë kundër kanë gjytë, mo, për herë, për herë, për herë. Po s'kan folë Tash në katër shtete. As s'm plas me fol me Po to edhe këta hiç. shokët e mi ku rrinë, o shok. Ore, më okay, hajë. respekte për ta, po mos u krye i muje 6 muaj. Po, Kish lagje në në ka 8 ka 10 avione i kam hunë të më gjy kundra. Ore po nga rrinë këta, o vlla, se nuk po e kuptojnë. Unë Këta shokët nga e mi nga rrinë. O vlla, un po të them, Ua ka toni, tryt Po zoti shok. spital, ku rrini ju, o vlla? o vlla, Olz. A e kam kuptuar pse më ka i thënë profesorit ajo? Më kishte dorë një, një gift tjerë për fushkuqe të të mbon si gangster, po do t'ja kthej përgjigjen në video ti, pa marrë Ja thot ky, o shok. Po s'e di se janë çës. Okej, se Ja janë. këta të mitë ku, ku rrinë, T'ja bëjnë në fushkuqe bi. Qa? në fshatat e Shqipërisë rrinë. S'po mbjellin qepo jo, ore. A është njëri në Kolumbi, njëri në Kanada. Po. Me pak fjale bandit, bandit, kanë për të marrë mësyrë si e bon shumë i fort. Bando, si një e një që bejnë dy, do piqemi Bandit prapë. nesër, nesër merr një nga ato me hutra dhe e qan, kështu edhe dil. U bando, do Ta piqemi heqësh prapë, synë e o vlla. keq. Pasha, pasha këtë e vals. Shalla njerëz që më ka thënë profesorit, unë se ky do me hëngër me notja po 6 muaj. Ata dhe për 3 vjet e shohin gjë. Ore bando, po flet keq, ore. Të Por dy pse se jeni të boni fortë. lojën që ta shikojmë? Të dy Jo, për jo, momentin nuk jeni bën, të nuk fortë, bën, po kurse muhabeti janë. është që O bish. mos e boni më shumë se i mund. Tash e ka dënë me me me, me i bë çunat me gjyt 300.000 300.000 pound, 500.000 pound. Shtypje. Ore bando, Çdo shifra, avash, o këta- këta- bando. Për çet zot këta me çdo shifra folin. O bando, avash, o bando. Ora për kokë familjen nëse këta e, e cënojnë me çu ty në gjumë, O bando. aty përfundon. E, a di si është puna, vetëm po të mblidhen gjithë bashkë për punë inati, po se besoj të kenaj shumë inat me mua, apo me ty, sa për t'i bërë qefin njërit apo tjetrit. Ma pra ti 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 Daj. minoti kam thotë do të shojnë një po do të mys. do të- Tani, dëgjoj një sekond. Unë ti them këtë, në qoftë se ne bëjmë një lojë, loja nuk dihet se si merr. Kaq, ti thoj vete 50 milion pikë, nuk e di. Unë po them s'dihet se si merr. Po pro, po tani Po jo. unë po folim nga fakte që i kom pas. Po edhe unë po flas me fakte o bando. Ol se jem Spanjë? Po, në Barcelonë. Na çeta Ku të shkoj unë në Laçan, kam, kam gjeti cep këtu Ja s'lëviz. ke bon bashkë me. Kam gjeti Masa me na cep. çeta për zotin. Nuk e di e bando se si mund të flas. Vrasin a herë me i nes drita. Flas dot. E kupton. Por po ta bëjmë, e shikojmë, fitos më miri. Çfarë them? Po s'du me e bahone, veç du me thonë se shokët mi janë më të fortë se tu edhe shnet. O vlla, shokët e tu, respekte. Shokët e mi, respekte. Tu respekte, po këta janë më të fortë. O vlla, një sekond. Unë ti them kaq. Ata shokët e mi kanë mundësi me i dash qefi e tre kanë treguar veten këtu o bandit. Nga janë ata që gjuajti aty, është ai që ka pasur adresën Europa Superpower. Ai tjetri ka pasur adresën Paranoia. Ja ku është. Dhe kur gjuanin këta, na 1 milion, na 2 milion, na 3 milion për çdo lojë që hapshin kotore. Ta të tjerë nuk e dinin çfarë ishte TikTok. Dhe kanë gjuajtur A shef këtu? 60 A- bandit. A e shef çfarë thu ti këta? S'kan di çfarë TikToku, kurse e vërteta është se ata s'kan di çfarë TikToku kanë qenë ata. O bando, kanë 6 vjet që nuk ushteron burimi, o vlla. Kanë 6 vjet të që investojnë e s'po bin tokë, ha? Kanë 6 vjet që hedhin çdo ditë TikTok, o vlla. I një një TikTok i tërë, i njohin gjithë këta ore, kur kanë fituar lojra E, a di që më vje, a di që më vje gjoha bi, e, a di që më vje gjoha bi, shky thapje dushku, prim mrena në burgje i fort, po me shon jashta ky, qa ba? I fort është. Po e kam seriozisht për zotin. Pa, ore, gjej sekond. Është i fort. Është shumë i fort. Ka Për shoqëri zotin po. Po pra, është shumë i fort, o vlla. Është i fortë o vëlla, se e bën shoqëria, nuk e bën ai vetë, ka krijuar shoqëri dhe është i fortë o vëlla. Vllai, po, po Fabio, ne klientat i kena kështu vllai. Sot i shohim, nesër s'i shohim. Po bëj shaka se ne me kose profesorin në nëse respekte ta në babus. Po, por, pas diskutohet e punë që respekt për këtë njerëzit që në rrëthë. Edhe Ure, ato që në po pse i ke dalë profesorit kundra ti? Edhe ato që ishin kundra, edhe ato që që Me këtë jam hangër, jam hangër në dorë më burr. Me këtë gjithë kush është një Po, profesori është i pamëshirshëm Ols. O hoxha, ti sot zoti që kam. Profesori është i vetmi djalë që s'ka mëshirë. Në loje? Ha. Pore, për këtë betojmë, në lojë s'ka shans, o vëlla. Ti ta merr frymën, ti nuk të fal as i pikë. Në lojë jo, vëlla. Në lojë jo, o, o bando, në lojë të ta me dhem, nuk kënaqem, e kupton? Në lojë jo. Jashtë loje bëj muhabet sa duash. Në lojë aty e vëlla, apo për ta shu për njerëz, e kam edhe këtë, bando e kam të truni fare është fare. Unë nuk flas për shembull për ata që gjuajnë te ty. Nuk i komentoj fare, o vëlla. Se nuk e di as mundësinë, as inatin, as kapacitetin, as fuqinë, as se si ma merr fjalën. Si me ta thënë drejtën, nuk kujtova se gjujti Sami ku thash Lepers. Nuk ka sa, mo vlla, gjuan hoxha me spitalin, o vlla. Po jo vlla se për për çunat që u gjujt. Gjuan Europa super power dhe paranoja, se kështu i një TikToku i 3-4 viteve më para, sot është hoxha me spitalin. Ti e di sa im gju kundra mu që thonë për inatit. Po bando, në qoftë të kam thënë kur bëmë lojën atë ditë të dy. Thash nuk gjuan te unë o vlla, se kur kemi hyrë atë ditë bashkë i kam thënë, po më duket se s'mban mendi. I thash hyre më gjuajte qoftë edhe një pikë, do të shaj i kam thënë o shok, se thonë njerëzit e bleu, s'më ble dot mua jo vlla. E kupton apo jo? Dhe nuk ka shanse të më gjuaj një pikë o bandit. Një pikë, një coin, një lule. Nuk ka shanse, jo shok. E nuk e le unë, ça të ketë. Sepse nuk më nxjerr dot mua ai në publik sikur më ble. Edhe ato TikTokat që m'i ka gjuajtur, kam vajtur ja kam gjuajtur o bandit. E këtë, kuj po të shoh ku të mujti, ku të mujti Fiberi me, me italian? Pse se rrën çunat me të suportu? Po ajo ishte, gjë një sekond. Ë Hamza i tradhtoi Skënderbeun ore. Që e kishte nipe kështu. Nuk nuk e pres, bando. Nuk pres unë Në atë lloj loje apo në një lojë të tillë të dalin shqiptarët të gjuajnë kundra. Gjallë në botë. E, a e hapun e kuqe e zezë, e hap. Për zotin, A e hap rulet ruse, e hap. Për zotin, jeni 3000 veta shinu. Ja. O bando, unë e hap lojën rulet ruse, kupton? E kuqe e zezë, fitova humba e hap, o vlla. Qështu jam unë, e bam beti se nuk jam unë qështu. Përse? Se luj lojën qështu unë, e hapa huma, e hapi. Po dhe unë ashtu e hapa lojën, o vlla. E hapa ata vajtën gjuajtën, bravo i qoftë, gjuajnë dhe italianët. Bravo, bravo, respekte i rujt zoti e kaq mirë u pafshim. Po t'i bëjmë, se a do komandoj unë njerëzit se ku gjuajnë? Ta gjithsecili ka drejtën e vet, o bandit. Doni të më nxirrni italian? Unë, okej, respekte i rujt zoti. Unë 1000 pikë, ata gjuajnë te italianët, shqiptar 500.000 pikë. Faleminderit. Faleminderit, o vlla. Ata nuk gjuajtën për te italiani, o bandit. Ata gjuajtën kundra meje. A kupton? Se italiani gjuante lojën tjetër ai. Po ata nuk kishin se si gjuanin, me fjalë ku ta gjenin interesin e thanë doli këtu hajde e godasim ta gjejmë. Se po e kam hall unë se fitoi o Mesikani me mua në atë lloj forme. Po të më rrinte me italian, po, do thosha na rrau vaj lesh do mërzitshëm. Kështu në këtë lloj forme. Po jo, jo kështu. Me pa unë un kam shef, e, unë shef kam të rrafin Romon se ato i kanë gratë e mira, po inshallah. Po tani Ajo nuk ishte, ajo nuk ishte normale për shembull, për mendimin tim. Po vera. Për mendimin tim nuk ishte normale që unë luaj me i fjalë unë isha me babale, dy italian, gjuajnë te italianët shqiptar. Po luaj, gjuaj lojën tjetër. A do t'i gjuash? A i ke lek borxh? A i ke për ti për ta qerasur? A e ke për ta ashtu? Gjuaj lojën tjetër, o vlla, sa duash ti? 5 milion, 50 milion, 500 milion. Po gjuan ti dy shqiptar me dy italian, ti e, Albania, flamur shqiptar, vetë e gjuan kundra. Po sikur nuk shkon, apo jo? E pas e fik një Nazar, Nazari është, ishte një gjumë. Jo ishte banda, nuk ishte puna, jo shoqëria, jo kjo, jo ajo. Për zotin, kot jalla TikToku qa dy të lekë, blejnë e fundit. E bane gabim. Kot, s'di çka që është me treguar. Ti? Kot e hape lojën e fundit, s'di pse u fiksove. Ore, u fiksova jo vetëm unë, u fiksuan edhe ata në momentin që ti the ti jo lëpirsa, jo kështu, jo ashtu vëlla. Nuk gjuajnë për lëpirsa. Për lëpirsa po ta për ato thash se më thanë komentuesat që nuk ka gjuaj. E po s'ka e ashtu në rregull pastaj. Po nuk ka gjuaj vëlla. Sa shkoi ky lojën e fundit? Sa shkoi ky 900.000? Po. X3. A po mirë, atëherë çunët, çunët janë fut në aksion kanë treguar që ka shokën e profesorit dhe nuk ka ndonjë gjë. X3, X3 unë do kisha shku 1.5 milion. Po qa lidhje ka o bando? O vlla, qa nuk ka lidhje ajo pjesë, o vlla, se nuk gjuajtën për të thënë që sa le kemi buxhet që të hedhin, o vlla. Tashtu hajde bëjmë një tjetër tani, edhe e çojnë edhe 10 milion. Tani, e kupton a. Por, thjesht nuk e përtypën dot atë pjesë, më thanë, o vlla, hape një lojë o kot, pa dënim, o pa gjë. Hape o kot, o vlla, ta shikojnë njerëzit, o vlla, se nuk po nuk jemi njerëz që s'kemi mundësi e po të lëm ty për të dalë keq në në publik, o shok. Prandaj gjuajtën, se nuk gjuajtën për të ulur ty, o vlla. Po ai tipi që thoj ti, po të vitë me gjuaj o bando, mua më fut minus. Edhe unë prandaj kam thënë mos hajde se do të shaj, o shok, se unë nuk jam mbaj dot, o vlla. Ta harroj ai edhe kush do. Se unë po erdhi të më gjuaj ai, unë do e mendoj kështu, o bando. Pavarësisht se publiku o bandit, dhe pavarësisht se unë, ai s'më bën dot kurrë, publiku bandit do thoj e ka bler ky këtë, prandaj vajti ky i gjuajti. Prandaj i kam thënë s'ka shanse, o shok. Ka shanse, ka shanse zero, jo tek unë. Se nuk i mbush dot mendjen publikut unë pastaj jo më bleu jo s'më bleu. Ta mbyllur tek ai. Ol. A vëllai, një sekond. A a Kledioli në burg apo thjesht kështu? Bana baba show. Në burg është vëllai, në burg po, po se ka të gjatë jo. Veç ka qenë kështu i tip që keq kuptim. Se ka për gjatë jo. A thonë ka rraja apo për thonë? Se ai bën Po jo, e, po pse, pse do rrej ai për 15 veta live, për çfarë do rrej? Ai shko këtu vëllai. Këtu vetëm rrallë i shtohet live më shumë, ai 5, 6, 3. Po gango qa s'ka bo për famë, po s'bo këtë muhabet për famë, si intereso. Inshallah nuk nuk e ka me fjalë problemin të gjatë. Inshallah del sa më shpejt po të jetë brenda. Dhe aq më mirë po ta ketë bërë për dallaver se i ke që nuk është në burg. Me fjalë Po si ta ketë bo ashtu, po ta ketë bo ashtu inshallah për thuj se. E kupton, po të jetë ashtu inshallah se i bie që s'ka problem edhe kjo është kryesorja. Është puna se s- nuk bo, nuk bo njeriu ato gjona për, për famë, për se. Ore njëra kishte bërë sikur e kishin vrarë dhe mbas 20 ditësh kishte dalë nuk e kishin vrarë vërtet. Kush ishte kjo? Po ka qenë live, ka qenë live sot o vëlla ky Klevja. Kush ka qenë live? Klevja. Si ka qenë live? Me adresë vet. E jo, ajo s'ka shansë. Në rëp shtëpie po më kanë shumë live në ti. Veç më se ka hap në i tjetër, po. Më se ka, si kishte dalë me fytyrë? Jo, jo, po po, adresën e madhe tamam se më ka bllok mua, më ka fut bllok, ma sheh njëri live-in edhe nuk i se më ka bë bllok. Po jo, ore, po vetë se do më kishte, do më kishte dalë mu. Po ore ka qenë, që pyetën njerëzit do se kanë qenë njerëz të mirë. Klevi ishte. Live ka qenë një orë në drek. Po s'ka qenë ai i vërteti, për që thënë. Po ai ishte, thëjtë. Po të kishte qenë gango në live, vllai do kishte pas 10.000 për interesin e publikut, për këtë që ka ndodhur. Jo një kë, po pa mos ka qenë falso. Do ka qenë ai tjetër. Po bëjnë këta, çfarë s'bëjnë këta këta, unë shoh ndel Aleksi live, mo. Ndel, ndalin dhe dhe tipa është live me adresa që s'janë adresat e veta. E bajnë për le, e bajnë fëmijë, janë kalamaj, e bajnë për lek. Të mos për shembull të një. E kam punën. E bën me marrë O, një vllai, gift fitojnë lek këta, vllai, se hyti O Kleo e di. janë live të regjistruar, po. Po A kupton ti? Kisha zhak në Këta e familje, bëjnë s'po më vlla shohë, banditët. në të më shohë. Keti shumë njerëz. A kupto? E bëjnë më këtë screenin E tak gjokun. që je këtu live, e bëjnë sikur je live, i gjuh një nga njoni, vjen nga njoni kujton se është bandit, i gjuh Bëni I blok fi- shtik live dhe bëni blok shtik live dhe mos na lëmë na thot. Bëni blok. Është adresë false. i Jo, jo, bëjnë ajo është, ajo, ajo është. Jo, ardi. Rëp shtëpie po. Pa mi mi followsa, jo, arbu. E ka hapin se i kom pa bllokun të tjetra. Sa në live O të Bobi, figura nuk di gjon se kush nuk është del në burg, se figurës para dy ditë që i ka dalë vllai i ka një 10 kush e mren, kështu që s'merrem me atë punën. Mos më përmend emrin mu në figurë, ose hyme me kamerën e më fol. Po burgu për të gjitha është vëlla, tani si dihet kur kur të vjen. Ne jena kena bo burg, jena knaq, inshallah se shohim mo. O Laçan, ika natën, o Nazar. Dem do të Profe, Hajt natën bro, ju rrit tani kur të shohim ne profe. Natën bro. Jo nesër, pas nesër në darkë. Po, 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 po. Qa do bëj nesër as vetë Po se kur rrihet TikToku pa pa profesorin. o, vëlla. E di vëlla, do- nuk e di as vetë. Nëse vjen nesër më bën like a mu. Shife rregullove muhabetin me banditin. Jo, jo, se rregulloj se. Baba, di se. No, Go, bando, po go. bandito. Po Do të shihem. lejmë, po të lejmë kështu pa bandito. Hajde. Ik të përqafojmë. Ciao. Ika bandit notën. Natën. Veç unë me u gacmuar çik me profe. Sale, ciao. Ciao.